të shtunën Pivenis me epizodin e parë për këtë vit. 2016 shkakton tërmet në shtypin rozë. Soni Malaj, për të parën herë në ekran, fletë për divorcin nga Mirko. Së janë për teta. Amoj me vetën ty ka e je. Rikthehet Maria Gata në skenë. Nuk do ketë kufje dhe ta shuriqka, po do jetë shumë. Ikën e fjenë duaj a. Cila është e vërteta deklaratës e Eli Farës për martesën e parë? Gjithë koks me grushta. Ryva Kajtazi nuk dorëzohet. Kush po sjellë këngë solo e kush në bashkëpunim? Të shtunën në orën 19:00. Prive, emision me Libeta Spahio.